A ban me ditë ma, qa ke? Pse rrin e sidhesh e pështidhesh në rrjetën e monotonisë të zemrimit? E ban një gjo, por prap nuk je i knaqën. Fillon një punë, nuk je zoti me qu për paran. Gjithmonë me mangësinë, gjithmonë me dëshpërimet mrençme. E shef jetën sa në shtratë, sa në karrike, sa në divan i myllun. E shef jetën dhe vedin të unisë prej rrjeteve sociale, prej telefonit, a thu se ato të mandë vërtetën tënde. Krishti thot sot me lanë rrjetat, leni rrjetat të cilat nuk të bajnë me po jetën si dhurat, leni rrjetat të cilat nuk të bajnë me po ngjyrat e bukra, që nuk të bajnë me po përtej, që nuk të lanë me po vedin si një arti mrekullushëm, si dhurat e jashtëzakonshme e Zotit në këtë botë, dhe shko mas Krishtit sepse aty keme një dashnin e ti, aty keme një dashton, keme gjithë vlerë, keme po të vërtetën tane, keme pas je Zoti dhe je joft me marrë vendime, me ba diqa, je Zoti për me keni lumtun, je ba për i këtë gjo, për me keni lumtun.